Solidarit, solidarisë, solidarit prake. Mirë ditë gjithëve. Si që tha zonja Vokshi, zoti Basha, kjo është tryeza e tretë që opozita organizon për të shqetësim që është liria medjes në Shqipëri. Sigurisht tryezat kanë dobit në tyre. Ne këtu gjithë jemi sensibilizuar, shpresojmë të sensibilizojmë të tjerët. Por koha po tregon që kryeministri nuk ndalet dot me tryeza, do të them edhe ndoshta këto e bjerrin pak efikasitetin e tyre. Sot në Shqipëri ja ka dalë të përdhunoj parlamentin, opozita është jashtë sistemit, sistemi gjyqësor po ashtu është i përdhunuar prej tij, ka ngelur vetëm sistemi mediatik, cilin ai po tenton ta shtrijë për tokë me këtë ligj, praktikisht ta bëjë në thundrën e vet. Unë nuk e vë as pak në dyshim vullnetin e mirë të opozitës që nëse vjen në pushtet do ta zhbejë këtë ligj, por çështja është një tjetër. Ky ligj, nëse do miratohet, në basë se do miratohet, se ne shpeshherë kemi bërë pyetjen retorika ku ta bëjë Rama dhe këtë, dhe Rama e ka bërë gjërat në pak të 6 vite. Ka marrur nga liritë tona. Çështja është që në kohën që do jetojmë në pritje derisa të zhbehet ky ligj, do jetojmë në një demokraci shumë më të kufizuar. Unë mendoj që opozita mund të luajë një rol tjetër. Ajo duhet ftojë shoqërinë, sepse ky nuk është vetëm problemi i opozitës, është problemi i shoqërisë, për të reaguar. Siç ka reaguar me shumë protesta për çështjen e lirisë së votës gjatë vitit që shkoi. Vërtet nuk është rrëzuar kryeministri, por sensibilizimi në shoqëri për këtë çështje ka qenë i lartë. Nuk mund ta bëjnë dot 2000-3000 gazetar, duhet ta bëjë shoqëria, sepse është liria e saj që vihet në diskutim. Në qovë se shoqëria nuk i përgjigjet opozitës, nuk mendoj që është me fajë opozitës, mendoj që është problemi shoqërisë e cila toleron këte, do të toleroj dhe gjerat tjera me pas, sepse do në heqë këtë një ditë, do në kërkoj ku di unë të dalë në aksion ditën e shtunë, të edukohemi në përmjet lezimi, të lezojmë kurbanin në librin e ti, do kemi mjaftestit e tjera. Kështu që është koha më shumë se sa për konstatuar, sepse ne pak a shumë mendojmë gjithë njësoj që jemi këtu dhe dim çfarë ndodh, çështja është për të reaguar, si mund të reagojmë për të mbrojtur liritë tona. Kjo është pyetja themelore. Faleminderit. Faleminderit zoti Gjergj Markaj. Sonja Kryemadhje dhe më pas zoti Shkullaku.